Jezerci është njëri nga fshatrat më gjeps të Ferizaj. Malet të cilat e rrëthojnë këtë vend përveç bukurisë e bëjnë që të jetë edhe një atraksion turistik për adhuruesit e natyrës. Megjithatë, kjo bukuri e ajri i shëndetshëm nuk po ju mjafton vendasve. Shumë nga shtëpit aty tani më janë braktisur apo janë shëndruar në shtëpiza vikendore. E ndryshe nga të tjerët, dikush ka braktisur qytetin për të kthyer vendlindjes së tij, Jezercit. Çifti, Bajram dhe Rabishe Begaj, bëjnë një krahasim interesant mes jetës urbane dhe asaj në fshat. Përshëndetje me shtetë e Kulinda, këtë javë kemi ardhur në fshatin Jezerc të Ferizajit. E këtu pranë meje unë kam një çift të cili është kthyer nga qyteti për me vazhdu jetën e tyre në fshat. Zotrin Bajram Begaj edhe Rabishe Begaj, faleminderit që na pranuat. Faleminderit, mirë se keni ardhur. Faleminderit juve, mirë se keni ardhur. Tash po du me nis krejt këtë bised me një krasim që na kishi bo se cilja jetes po ju pëlqen ma shumë. Ju keni jetu edhe në qytete dhe mshat? Shumë sakt. Ja, kjo vetë, fakt e i flet vetë, sepse në një zesh jemi këtyri me të shirë dhe unë veç kam qenë me të shoqen bash, ati bashkëshatarët të ty në trebave dhe sigurisht që na ka pëlqy jeta në mshat ma mjesën qytetë. Jo se qyteti ka diçka të keqe, po për neve fshatarëve që jemi mësu të mirën me bujqësi e bakti, është pak ma probleme e tu në qytet. Dhe po thamë të drejtë, na kemi posë disa probleme edhe shëndetësore, kur në para qytetën aty se kishmi kanë në ndrim punës edhe në mojshme, po nuk mjaftojke për neve, nuk ishe mjaftushme. Dhe unë e fituva pak diabet, dhe nga pesha në grita nga 85 në 106 kg. Dhe do të thotë trupi, ose fizikusi, kishte nevojë për një aktivitet ma të shumë. Dhe njëjtin problem, ka të ju para që të bashkurë si dhe të fletë vetë, edhe kjo pat problem të shëndetësor dhe e pon të ashishme në bisedë si për me fëmit, me djemë, si da vos, me tre djemë që ponojnë, të angrisim një shtëpi në truet e para luftës, sepse dhe që unë jam banorë të i vitin 98 dhe që jemi banorë të kësoj e ome. Po për të zunjë? Edhe për mu është me letë jetë në shatë së në qytetë. Se në qytetë gjithë kujna i do këtë shumë aletë, po është jetë mbyllon shumë. E, këtu në fshatë e ki edhe ojrin, edhe natyren, edhe aktivitet e ki pa fond të prejsë që zgjumin më nxez, derin mromje, jena në lëvizje, edhe për me shnet jena shumë a mirë. Kësha do është pak me di se që shënës në një ditë zakën shme ju në fshatë? Si zakonisht, gjdo më nxez ne kemi obligim që unë më nxez të apim nga një kafe, freskohemi. Kemi dhitë, tufën e dhive, për 70 copave, cilat ato kanë orore në vetë, për orë 7 në orë 8, do të shkujmë të ushqejmë, me dritha dhe me samë. Pastaj kemi edhe pullat, një tufë pulla për 300 copa që bashkë me 100 qura ose gjela deti që përthujnë. Me më nxez, do vëzët, kemi aktivitete këto që do të pa tjetër, sepse kanë, po, pa tjetër se këto do të përfundu me mëngjes, pas ta vim, o mëngjesi, në donë mëngjesi për neve është pas përfundimin e të obligimeve që kemi ndaj kofshëve. Edhe pas, drejk, pas mëngjesit kemi aktivitet të tjera, pastrimin, për shambull, si në në mshat, do të pastrujmë borën, do të mereme me punë fizike, për shambull, drunt, do të pregatit drunt për dimër, sepse si vjetë nuk kemi mujtë, me që janë shumë aktiv ka pjesa e pregatitjeve, drunve për dimër, sepse si vjetë kemi pregatit shpijen dhe kemi hynë ta si vjetë, dhe më më kretë me në këtë vitë kemi bëndë të mosh, fam dhe shumë për mësafir sinqertë. Edhe në pak kemi ngellë me disa punë, po prapë se prapë, ja kemi arritë dhe tash ditën e përfëndujem gjithë mund vetëm kërur shemi hynë mërë në përndryshe tërkohën jemi jashtë në aktivitete pa tjetër, sepse kam kujtjesë, pullet do të posë kujtjesë, sepse rezikon nga dhejtërat, nga hutët, ka shumë gjona tjera që ti dush më kona aktiv pa tjetër në natyrë. Po të që shë e kështë përshkru një dy tonë në mshatë një nëtë?
Po e kisha përshkru parafërsisht njajtë, se na mo qka të bojna, qka të prejkom gjithmonë jena bashkë. Jemi bashkë, e pim kofën, dolim në prabër bashkë, gjithë shka bashkë, që një përfundim i njajtë, së pëdi shka me shturë ma shumë, veç jena bashkë. Në shturë se kjo kolle tjetërën ambistrin, se kjo përgadit, obligime stesje, ka përveç me e, ka obligime stesje, përgadit ushimet, drejken, dorken, besa besa është është shumë e ngarku me kjo edhe une, përsi do mos kjo është ma shumë, sepse ta është po kemi musafir për përgzimit e shtëfisë të re, dhe pipje pak ma shumë më konë në aktivitetet e ambistri, po... Në agro gjithë, ma shumë. Me gjithat, ne kemi një harmoni, ne kemi një bashkëpunim, dhe gjitha i nukë. Shpesh i ndojmë, kur ka kjo punë shumë në shtëpi, kjo i krynë punë të vetë në vizërisë, unë i dali krynë një pjesë tjetër që mojmë e kry vetë, sepse është e pa mundë dhe gjitha punë të kryën vetë, dhe e kam kra djostë, unë në bashkë, pa hezitim, pa asë një rezervë, sepse e kemi bo me dëshirë, nuk kemi bo së në fazë dëshirimi.